Lediana dhe Mevlani nuk kanë asnjë komunikim me njëri tjetrin që pas daljes nga programi. Në akuzat që shpesh i drejtoni njëri tjetrit, Lediana hodhi dyshime se kënga që Mevlani i dedikoi asaj mund të ishte e vjedhur. Vjen së shpejti versioni original ka shkruar Lediana për krah video së shkurtër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke treguar se për pak kohë do të zbulohej e gjithë e vërteta, pas kësaj, Mevlani ka fshirë kujtimin që kishte me Ledianën. Ai ka vendosur ta fshijë këngën nga YouTube. Duket se mes dyshes, gjërat nuk do të rregullohen dhe si gjithçka ka përfunduar. You